Emojit-i keni përdorur gabim deri në këtë moment, mësoni kuptimin. Emojit janë bërë vërtet një pjesë e pandashme jetës tonë të përditshme. Flasim dhe shprehim emocione dhe shpesheri përdorim dhe si çeles për të hyrë dhe të dalë nga situata të vështira. E po ato janë bërë vërtet një pjesë e rëndësishme jetës sonë. Prandaj, është mirë të filloni të mësoni kuptimet e vërteta të tyre. Pasi të shihni këto fotografi, do të kuptoni që i keni përdorur gabim deri më tani.